Zoti Krisht ishte përpara një turme dhe po i thoshte këto fjalë. Por duhet dini që fjalët e Zotit janë aktuale në çdo kohë. Ai tha atyre që dëgjonin në atë kohë dhe në çdo kohë, qielli dhe toka do kalojnë, por fjalët e mia nuk do kalojnë. Dhe ndërsa po mblidheshin turma, zuri tu thot: "Ky brez është brez i lig. Kërkojnë shenjë dhe shenjë nuk do t'i jepet përveç shenjës së profetit Jona, sepse sikurse Jonai u bë shenjë në Ninive, kështu dhe biri njeriu do të jetë shenjë në këtë brez. Mbretëresha e Jugut do të ngrihet në gjykim bashkë me njerëzit e këtij brezi dhe do t'i dënojë, sepse erdhi nga anët e fundit të dheut që dëgjoi urtësinë e Solomonit, dhe ja këtu ka më tepër se Solomon. Burrat e Ninivis do të ngrihen në gjykim bashkë me këtë brez dhe do dënojnë sepse u penduan në predikimin e Jonait. Dhe ja këtu ka më tepër se Jona." Niniva ishte kryeqyteti i famshëm i perëndisë asiriane, metropoli më i madh i kohës. Qyteti ka një histori të pasur, fillon që nga shekulli i 9 para Krishtit dhe përfundon i shkatruar në vitet 612 para Krishtit. Rrënjorat e tij gjenden sot në Molus në Irak, dhe Ninivitët ishte një popull shumë mëkatar, mizor, plot hile, me dhunë, ashtu si thot dhe profeti Naum. Mjerë qyteti gjakatar, që është plot me hile dhe me dhunë, që nuk po ish dorë nga grabitjet. Sipas mbishkrimeve arkeologjike të gjetura në rrënjën e qytetit, Ninivët i rrjepnin të gjallë armiqtë e tyre dhe kafkat e tyre i bënin pirgje dhe kryenin shumë vepra të tmerrshme dhe ushtronin lirshëm magjin. Ata pushtuan e plaçkitën Arin, argjendin dhe blasfemuan emrin e Perëndisë së Izraelit. Zoti ishte kundër Ninivës. "Ja, un jam kundër teje," thot Zoti i ushtrive, e kemi te profeti Naum. Zoti, duke parë të keqen e Ninivës, vendosi ta shkatronte Ninivën dhe dërgoi si lajmëtar përpara këtij ndëshkimi profetin Jona. Niniva ishte 800 kilometra në verilindje të Palestinës. Zoti i tha Jonait: "Çohu dhe shko në Niniv, qytet i madh, dhe prediko kundër tij, sepse ligësia e tyre është ngritur përpara meje." Jonai ishte biri i Amitait dhe ishte një profet nga Galilea. Ai profetizoi në mbretërinë veriore të Izraelit në kohën e mbretit Jeroboami II, ndërmjet viteve 782-753 para Krishtit. Ashtu siç na thuhet tek libri i tij, Jonai urrente Ninivët, prandaj refuzoi të shkonte tek ata sepse e dinte se Zoti ishte i mëshirshëm dhe mund t'i falte Ninivët në qoftë se pendoshin. Prandaj ai shkoi në një rrugë tjetër detare në Tarshish, në bregun jugor të Spanjës sotme, gati 3200 kilometra në perëndim, sipas Jonai, larg pranisë së Zotit. Perëndia qortoi Jonain për mosbindje dhe Perëndia bëri që një peshk i madh të dilte dhe ta glabëronte Jonain, dhe ai qëndroi 3 ditë e 3 net në barkun e këtij peshku të madh që e gëlltiti. Kjo ishte një mrekulli, jo se u shfaq peshku i madh dhe hëngri Jonain, por Jonai qëndroi në barkun e këtij peshku të madh dhe nuk u tret. Dhe aty tek libri i profetit Jonai na tregohet që ai u lut Perëndis që ta falte për rebelimin e tij dhe t'i jepte edhe një herë mundësi që të përmbushte misionin. Kështu që kur Jonai i hapi duart në formë kryqi, atëre peshku e volli në bregun e detit. Dhe Jonai pas këtij qortimi pedagogjik që i bëri Zoti, shkoi në Niniv me urdhër të dy të Zotit që i tha: "Shko në Niniv, qytet i madh, dhe shpalli atij mesazhin që të urdhëroi." Ai shkoi dhe për 3 ditë përshkoi qytetin e Ninivës
duke ju profetizuar, edhe 40 ditë dhe Niniva do të shkatrohet. Ninivasit ishin pagan të ashpër, me plot mëkatet neverishme si shtam, adhoronin perëndim pesh Dagonin. Por kur mësuan mrekullin e Jonait, që ai qëndroi 3 ditë në barkun e peshkut dhe nuk u tret, atëherë Ninivët kuptohen se ishte diçka e mbi natyrshme, hyjnore, që e kishte ruajtur Jonain nga ky peshk. Kështu që ata i vunë veshin fjalëve të profetit Jonai. Në librin e Jonas na thuhet, atëherë Ninivasit i besuan Perëndis, shpallën një agjërim dhe u veshën me thes nga më i malli deri tek më i vogli nga ata. Pendimi i Ninivitëve ishte i pazakont, sepse jo vetëm njerëzit e thjeshtë, por dhe mbreti dhe gjithë oportarët morën përsipër paralajmërimin e Jonait dhe u penduan siç na thuhet. Ky lajm vajti te mbreti i Ninivës. Ai u ngrit nga froni, hoqi mantelin e tij, u mbulua me thes dhe ul mbi hi. Mbreti nxori dhe një dekret pendimi për shtetasit që thoshte. Në dekret të mbretit dhe të mëdhenjve të tij shpalli që dhe parapi pastaj në Ninivit një urdhër që thoshte: njerëzit e kafshët, kopet, tufat të mos kërkojnë asgjë, të mos hanë ushqim, mos pinë ujë, por njerëzit e kafshët të mbulohen me thes dhe të rrasin me forcë Perëndin, secili të kthehet nga rruga e tij e keqe dhe nga dhuna që është në duart e tij. Ku ta dish? Ndoshta kthehet Perëndia në pendoft dhe lën të mënjan zemërimin e tij të zjarrt dhe kështu nuk vdesin. I gjithë ky ndryshim pendimi i popullit mëkatar bëri që Perëndia i gjithëmëshirshëm të ishte vendimin e tij, sepse kur Perëndia pa atë që bënin, domethënë që po ktheheshin nga rruga e tyre e keqe, Perëndia u pendua për të keqen që kishte thënë se do të bënte dhe nuk e bëri. Jonai, kur pa që Zoti i tregua i mëshirshëm me Ninivitët, armiqtë e Izraelit u zemrua dhe kërkoi të vdiste duke thënë: "A o Zot, a nuk ishte vallë ajo që unë thoja kur isha akoma në vendin tim? Prandaj ika në Tarshish, sepse dija që një Perëndi i mëshirshëm, plot dëmshuri, i gandalshëm në zemërim dhe me shumë dashamirësi, dhe që pendohesh për të keqen e akëruar. Tani pra o Zot, të lutem ai që jetën, sepse për mua është mirë të vdes se tha të rroj." Por dim që Perëndia i bëri një mrekulli profetit Jona në formë pedagogjike. Ishte një vend me diell të fortë dhe Perëndia bëri që të mbi një kungull me deg dhe me gjethe shumë ndaj që i bënin hije profetit Jona. Profeti Jona u ndje mirë, por Perëndia dërgoi një krim që hëngri rrënjën e kungullit dhe kungulli u tha. Atëre profeti Jona, i zhuritur nga temperatura dhe nga era përvluese, kërkoi të vdiste. Dhe kur Perëndia e pyeti profetin Jona, pse zëmërohesh për kungullin që ti nuk e mbolle dhe të vjen keq për humbjen e tij, po mua, tha Zoti, nuk mund të vi keq për Ninivën, qytetin e madh në cilën ka 120.000 veta, që nuk din të dallojnë të djathtën e tyre nga e majta e tyre në një sasi të madhe kafshësh. Pra, kështu përfundon historia e profetit Jonai, i cili duke vajtur në Niniv, duke predikuar për 3 ditë, duke përshkruar Ninivën, bëri që Ninivasit, edhe pse meritonin ndëshkimin e Perëndis, prap ata të roqin mëshirën e Perëndis, sepse u penduan dhe u agjëruan. Perëndia është dashuri, na thot ungjillori Joan, dhe i do të gjithë njerëzit. Jo vetëm besimtarët, siç mendojmë neve, por do dhe të pabesët. Madje Perëndia edhe kur lejon që fatkeqësitë të ndëshkojnë njerëzit dhe shkatron qytetet e tyre, nuk e lejon nga hakmarrja. Do të dinë se Perëndia nuk ka pasion, zëmërim, hakmarrje siç kemi ne, por Perëndia është i drejtë dhe rregullator i jetës njerëzore. Kur ai shikon që mënyra e jetës njerëzore degeneron dhe shkon drejt një regresi moral pa kthim, atëherë ndryn duke lejuar sëmundje trupore, fatkeqësi natyrore, luftra, që janë mjete pedagogjike që njerëzit nëpërmjet dhimbjes të vinë në vete, të pendohen, të korrigjohen për të mirën e tyre dhe brezat që vinë mos i trashëgojnë mëkatet e paraardhësve tyre. Por para se Zoti të marrë një vendim për dënim, për korrigjim, gjithmonë Perëndia dërgon lajmëtar tek njerëzit, të pendohen që t'i shmangen dënimit të merituar. Ashtu siç dërgoi edhe profetin Jona
në Ninive. Sa që njerëzit si individ dhe popull kanë dëgjuar lajmëtarët e Zotit dhe janë penduar siç u penduan Ninivasit, Zoti, duke qenë dashuri dhe plot dëmshuri, ka ndaluar të keqen e merituar dhe ka ndryshuar gjëra në favor të mëkatarit dhe mëkatarëve të penduar. Perëndia i drejtë nuk bën dallim. Nuk i nda njerëzit në kombe të preferuara dhe jo të preferuara, madje edhe në lidhje me besimin. Madje Zoti është shumë i rrep me një besimtar hipokrit që di vullnetin e Zotit por nuk e bën, sesa me një ateist ose njeri që nuk i beson Perëndisë së vërtet dhe gabon nga padia ose keq orientimi. A nuk tha Zoti Jezu Krisht se shërbëtori që e dinte vullnetin e zotërisë së tij e nuk u bë gati, e nuk e kreu vullnetin e tij do të rrihet shumë, por ai që nuk e dinte e do bëj gjëra që meritojnë të rrahura, do të rrihet më pak. Kujt ju dha shumë, do t'i kërkohet shumë. Dhe kujt ju besua shumë, do t'i kërkohet më shumë. Zoti nuk të rriqet nga identiteti ynë familjar, etnik dhe fetar që shpeshherë ne mendojmë, ashtu siç mendonin dhe izraelitët, ose siç mendonte edhe profeti Jonai që Perëndia ishte vetëm për Izraelin, por jo për njerëzit e tjerë, ashtu siç mendohet edhe sot në këto luftra që shikojmë të Izraelit kundër Iranit, edhe në Gazë, në Palestinë dhe në gjithë atë rajon të atij vendi në linjën e mesme. Por Perëndia shikon nga mënyra se si jetojnë njerëzit në përputhje me ligjin e Perëndisë që është në Bibël, por dhe me ligjin e shkruar në zemrat e njerëzve që është ligji natyror. Këtu ishte dhe habia e Jonait për Zotin e drejtë, që kur ai shikonte pendimin e Ninividëve, edhe pse ata ishin armiq të Izraelit, madje kishin shkatruar dhe tempullin, përsëri Perëndia i fali. Ati ushënar Shënefrem Siriani na i sqaron shumë qartë çudinë e Jonait, madje dhe te çdo besimtar që çuditë pse Zoti është i mëshirshëm me të pabesët, por që pendohen dhe i ashpër me besimtarët hipokrit që justifikojnë mëkatet e tyre dhe keq përdorin mëshirën e Zotit. Edhe këtu për shembull në kishën e Shënepremtes që është një kishë që bën mrekulli, prandaj dhe këtu njerëzit vinë bëjnë gjithmonë pelegrinazh. Shikojmë raste të tilla që vjen një njeri që nuk ka lidhje me krishterimin, është i paditur, është dhe i papagzuar, por bën një lutje me besim, ai sa di, dhe shikojmë që ai njeri merr bekim nga Zoti, merr shërim me zgjidhjen e problemit. Kurse vjen një krishter me një tradit të vjetër, ka dije, ditë lutet, tjera, por lutet dhe nuk i merr ato që kërkon. Zoti dëgjon të gjithë. Por, siç tham, kur një njeri që di dhe nuk i bën porositë e Zotit, Zoti nuk e ndihmon. Pra ne të krishterët që i dim porositë e Zotit dhe nuk i bëjmë, dhe kur vim këtu dhe kërkojmë mëshirën e Zotit, Zoti bën sikur s'dëgjon. Sepse e thotë ju nuk e meritoni, ju jeni hipokrit, ju thjesht më doni me buzë, po me zemër jeni larg meje. Kurse të tjerët që janë të paditur dhe bëjnë dhe mëkate dhe gabime, Zoti i mëshiron, se janë të paditur prandaj gabojnë. Do jep dhe atyre mundësi që të vinë në dijen e vërtet. Shikoni çfarë thotë shenjtori Shënefrem Siriani dhe e interpreton mëshirën e Zotit. Nga zëri i Jonait, të pasurit dhe krenarët ulën arrogancën e tyre. Mbretit e dëgjuan profetin dhe u shqetësuan, ose më mirë u përulën, hodhën kurora atyre dhe kërkuan pendim. Arkondët e dëgjuan dhe u tronditën, dhe ata i mbuluan kokat e tyre me hi. Të pasurit e dëgjuan dhe menjëherë ata hapën thesaret e tyre para të varfërve. Huadhënësit e dëgjuan dhe menjëherë atyre ata shlyen faturat e borxhit që kishin huamarsit. E dëgjuan dhe ata menduan për këtë, se është e drejtë t'u ktheheni borxhet që i detyroheshin. Do me thënë të gjithë po nxitonin kujdesjen për shpëtimin e tyre dhe i luteshin Zotit. Nuk ishte asnjëri atje që dëshironte të fitonte me dinakri, sepse të gjithë kishin një qëllim, si të fitonin shpirtin e tyre. Profeti shikon dhe mrekullohet me Ninivën dhe njëkohësisht vajton për izraelitët. Pa Ninivitët në pendim të thellë, ndërsa Sionin po kurvëronte me tërbim me demonët ose me idhujt e kombeve. Mrekullohet me të vërtetën e Ninivitëve dhe ndjete neveri për pseudo profetët e Sionit. Mëkatarët e Ninivës urtësuan, ndërsa bija e Jakobit bënin plagprishje. Niniva, nëna e gjigantëve,
qyteti i shurjes dhe mëkatit, qytet luanesh që i trembëtin gjithë, tani dridhet dhe tmerrohet përpara profetit Jona, këtij hebreu, i cili predikonte pendimin dhe paralajmëroi për shkatrimin e frikshëm. Për shkak të pendimit gjëra ndryshuan. Pendimi u bë shpresa dhe shpresa sigurie dhe siguria gëzim. Të gjithë ninivitët bën panair sepse Perëndia pranoi pendimin e tyre, na thot Shën Efrem Sirian. Pra, siç po e shohim edhe sot, e gjithë bota është në një rrezik potencial nga shumë fatkeqësi natyrore, sëmundje epidemike, kriza ekonomike, inflacion dhe nga një luftë e tretë botërore, që de facto ka nisur dhe po përshkatëzohet gjithnjë e më shumë. Mirë ateistët, që nuk besojnë në providencën hyjnore dhe janë fatalistë, por dhe besimtarët që po vuajnë pasojat e këtyre fatkeqësive kanë një pyetje, një lutje, një ankim që ngrihet çdo ditë drejt qiellit. O Zot, pse nuk e ndalon këtë të keqe? Asnjëherë nuk duhet të harrojmë se asnjë fatkeqësi natyrore, as uri, as luftra janë të pavarur dhe veprojnë pa lejen e Perëndis, që është i kundëndodhur në omniprezencën e Tij, sepse asgjë nuk ndodh pa lejen e Perëndis, krijuesit, në të gjithë krijimin, si në atë mikro, pra atë të vogël, dhe në atë makro, pra në atë të universit. Çdo gjë ndodh me lejen e Perëndis, por jo nga Perëndia. Prandaj duhet i dallojmë këto gjëra. Perëndia kur nuk bën keq, por e lejon të keqen në mënyrë pedagogjike, ashtu si mjeku për të shëruar një pacient përdor bisturinë, përdor agen, përdor ilaçin e hidhur, përdor terapinë e vështirë, jo se do t'i japi dhimbje pacientit, por janë të pashmangshme dhimbjet për shërim. Kështu edhe Perëndia lejon vuajtjet të dhimbjes që njeriu, siç thash në fillim, të vinë në vete, sepse njeriu dehet nga kënaqësia, nga adrenalina e mëkatit dhe nuk arrin të mendojë. Mendon se është duke bërë gjën e mirë derisa ai ndjen kënaqësi. Po kjo është edhe loja që bën djalli me mëkatin, që e vesh mëkatin me ëmbëlsi, me kënaqësi. Dhe njerëzit i gënjen duke menduar se duke bërë mëkat dhe sa më shumë mëkat, aq më shumë ata do ta kalojnë jetën me kënaqësi. Por zhgënjen, sepse gjithmonë njeriu mbas mëkatit ka një zhgënjim, ka një boshlik, ka një uri. Por e keqja është se njeriu mendon se duhet bëj prapë mëkat dhe kështu vazhdon me atë lugën e zbrazët të mëkatit dhe futet në atë rrethim vicioz dhe kur ai nuk del më andej derisa zhytet, kalon edhe masën e mëkateve dhe pastaj nuk ka më shpëtim. Por le të vim tek providenca hyjnore. Asnjë njeri nuk sëmuret, as nuk des pa lejen e Zotit. Ne duhet ta pranojmë të gjithë si besimtarë dhe të pabes, të pamoralshëm dhe të virtueshëm, të thjeshtë dhe të pushtetshëm, se kjo që po ndodh në qytetrimin ton, në jetën tona, në këtë kohë pasigurie, konfliktesh, luftrash, fatkeqësisë natyrore, sëmundjesh epidemike janë pasojë të mëkatit. Në këtë brez të pabes dhe imoral, madje në disa aspekte, në një shoqëri globale i bën më të këqij se brezi i Ninivitëve. Ninivitët, ashtu siç na thuhet tek libri Jonait, ishin të paditur për shumë gjëra bazike për jetën, si në lidhje me Perëndin, krijimin, moralin. Prandaj dhe Zoti i toleroi në atë kohë Ninivitët. Por dim që Ninivitët u shkatruan, sepse ju dha një mundësi ta njohin të vërtetën nëpërmjet profetit Jona. Pra ata u penduan, Perëndia i fali, pra krijuan njohjen e Perëndis, por ata e ruan Perëndin, vazhduan pra në mëkat, pastaj përfundimisht Ninivitët u shkatruan. Por ne na intereson pendimi i Ninivitëve. Kurse njerëzit në qytetrimin e sotëm kanë prej shekuj dijen e vërtet për Perëndin dhe moralin. Atë ja u tregoi biri dhe fjala e Perëndis, i cili u bë njeri dhe, siç quhet Isu Krishti, dituria dhe urtësia e Perëndis. Krishti mësoi me fjalë dhe me vepra jo vetëm izraelitët, por mësoi të gjithë kombet, duke dërguar apostujt të cilët formuan kishën apostolike në të gjithë botën dhe i treguan njerëzve për Perëndin, për krijimin, për ligjin, për moralin, për gjyqin e Perëndis. Pothuajse gjithë qytetrimi njerëzor, sidomos ai evropian, u mbështet dhe u ndërtua në fjalët dhe porositë e Krishtit dhe në një moral të ri, në atë moral të krishterë, dhe kështu qytetrimi evropian që vinte nga paganët lulëzoi, qëndroi përpara shumë sfidave, përparoi në virtut dhe deri sa erdhi në shekullin
e 19 kur shikojmë një lloj degenerimi, dekadence të asaj kohe, pastaj kjo u përmbush në shekullin e 20 dhe jemi në shekullin e 21 ku qytetërimi evropian e ka humbur origjinën e tij të krishtere, sot po kthehet në origjinën pagane, në perversion dhe patjetër që po vuan ato që po shikojmë. Sot qytetërimi evropian po kthehet, siç thash, në zotët pagan, në atë shturje morale pa limit, dhe kjo patjetër kur njerëzit nuk pendohen dhe flasim të krishterë, se kur flasim për evropianët, flasim për krishterë, patjetër që veprojnë ligje shpirtërore. Vinë luftrat, vinë sëmundjet, vinë fatkeqësitë natyrore, të cilat po intensifikohen dhe intensifikohen, siç na thotë zbulesa, në mënyrë spirale, gjithnjë e më shumë, sepse fatkeqësisht njerëzit nuk do shkojnë për mirë. Njerëzit do shkojnë për keq. Madje edhe kur qortohen nga Perëndia, si na thotë tek zbulesa, do mallkojnë Perëndin. Dhe kjo detyrimisht do t'i ndëshkojë ata në mënyrë shembullore. Njerëzit sot jo nga padia, por nga dëshira e keqe, me një rebelim euforik, gabojnë me dashje duke mohuar Zotin e vërtet, duke rënë në illujtari, magji, apostazi, blasfemi, kundër Zotit, kundër krijuesit, kanë devijuar në shturje, imoralitet dhe në perversione të ligjëruar, ashtu si pakanët e kohëve të padijes. Kjo gjendje anormale ka nxitur zëmërimin e Perëndis, ashtu siç thotë profeti Naum. Zoti është një Perëndi xheloz dhe hakmarrës. Zoti është hakmarrës dhe plot tërbim. Zoti akmerret me kundërshtarët e tij dhe ruan zëmërimin për armiqtë e tij. Zoti është i ngadalshëm në zëmërim dhe pushtetmall, por nuk lë pa ndëshkuar as pak të ligun. Për këtë gjendje tragjike kanë përgjegjësi besimtarët, të cilët Zoti i cilëson me kripën, domethënë se ata kanë dhuratën dhe përgjegjësinë që me besimin dhe moralin e tyre të ruajnë botën nga prishja, ashtu si bën dhe kripa me ushimet. Por edhe të krishterët që në përgjithësi janë njerëz që njohin të vërtetën, fatkeqësisht u konformuan me botën e mëkatit, toleruan, heshtën, apo më keq pranuan frymën mëkatare dhe i kryen vetë mëkatet e botës së mëkatit, duke rënë vetë në korrupsion të skajshëm të njerëzve të kohës së fundit, ashtu si cilëson dhe Apostull Pavli. Dhe dije këtë, se në ditët e fundit do të vinë kohë të vështira, sepse njerëzit do të jenë egoist, lakmues parash, burravec, krenar, blasfemues, të pabindur ndaj prindërve, mos mirënjohës, të paull, të padhëmshur, të papajtueshëm, shpifës, të papërmbajtur, mizor, që se duan të mirën, tradhtar, kokshkret, fodull, dëmfërim dashës, më fort se perëndi dashës, të perëndishëm në dukje, mohues të fuqisë së saj dhe nga këta largohu. Prandaj, edhe të drejtat shekullore të krishterëve, që fituan me gjakun e martirëve dhe kontribuan shumë shenjtor dhe njerëz të drejtë, po në përkëmbën sot dhe lejuan që ndyrat të ngjiten në vend të shenjtë, pra të marrin pushtet dhe të drejtojnë njerëz të pamoralshëm, duke e çuar gjithë njerëzimin në një rrugë pa krye. Fjalët e Krishtit janë shumë aktuale për gjendjen e krishterëve sot. Ju jeni kripa e botës. Por nëse kripa bëhet e amësht, me se mund të arifitoj shijen, nuk vlen për asgjë, vetëm për ta hedhur dhe për ta shkelur njerëzit. Ky brez, siç po duket, ka zemëruar shumë Zotin, ashtu si diku Ninivët. Prandaj dhe duhet të lutemi të gjithë urgjentisht me pendim, lodhë dhe agjerim si ata që Perëndia gjithëmëshirshëm të na falë mëkatet, sepse Zoti na thotë: a ndjej vallë gëzim nga vdekja e pabesit? Apo përkundrazi ai që kthehet nga rruga e tij dhe të jetojë? Të mbushur pra me frikë e gjykim të drejtë të Zotit, ky brez duhet t'i largohet pabesisë, magjisë, blasfemisë, padrejtësisë, degenerimit moral dhe perversionit, ashtu si bën dhe Ninivitët, që shpëtojnë nga një keqje e madhe që na ka zaptuar, si pasojë mëkateve tona të mëdha dhe më të mëdha se të Ninivitëve, të cilat kur profeti Jonai i paralajmëroi dhe demaskoi, Ninivitët u penduan dhe shpëtuan. Ndërkohë, sot ne po na lajmërojmë vetë Zoti Jezu Krisht dhe Kisha Apostolike, shenjtorët e Krishtit. Prandaj dhe Zoti po i drejtohet të gjithëve në këtë brez të pabes dhe imoral me këto fjalë: banorët e Ninivës do të ringjallen në gjyq bashkë me këtë brez dhe do ta dënojnë.
sepse ata u penduan me predikimin e Jonait dhe ja këtu është një më i madh se Jona. Pra, ne nuk kemi asnjë justifikim, në qoftë se jetët tona marrin shkatrohen, marrin pra një rrugë të pakthim, një shkatrim, të gjithë faji është yni. Jam i bindur që njerëzit që sot janë indiferent, janë apostat, janë larguar nga kisha, nuk luten, nuk marrin pjesë në shërbesa, nuk vinë të dielën, nuk kishërohen, nuk kungohen, nuk rrëfen, e tjera, dhe këtu flas për krishterët, një ditë do kërkojnë Zotin, do kërkojnë të shkojnë në kishë, do kërkojnë të marrin misteret, po do jetë shumë vonë. Sepse edhe mëshira e Perëndis ka kufirin e saj. Dhe prandaj akoma kemi kohë, kemi shpresë se Perëndia po na lajmëron. Në qoftë se ndodh diçka e keqe dikujt, ajo ndodh edhe për neve, që ne duke para të vimë në vete. Nëse ndodh diçka e keqe një familje, na ndodh dhe familjes son, që neve të ndalojmë të keqe, që mos vuajmë si ata. Nëse ndodh diçka një kombi, një vendi, një shteti, dije se do ndodh dhe ty nesër. Asnjëherë mos mendojmë siç mendojnë njerëzit që se ajo plaka që krifej dhe qyteti digjej, po erdhi flaka dhe dogji edhe plakën. Kështu që flaka do të vi në gjithë botën, sepse gjithë bota gjendet në mëkat. Mos u gënjeni. Në qoftë se nuk ka pendim, nuk ka paqe, po ka luftë. Dhe kjo nuk vjen nga Zoti, kjo është pasojë e mëkateve tona. Siç thotë apostoll Pavli, dhe atje ku njerëzit do thonë paqe, paqe, aty do vi rënimi. Po su penduam si ninivitët, sidomos ne të krishterët që dimë më shumë, por dhe të gjithë të tjerët, gjërat nuk do ndryshojnë për mirë. Le të dëgjojmë zërin e Zotit Isu Krisht, zërin e apostujve, zërin e shenjtorëve, të shenjtorëve të kohës së fundit, siç është Paisa Gjoriti dhe të tjerë, dhe të pendohemi. Nuk ka rrugë tjetër për t'u larguar nga keqja. Me pendim, rrëfim, pagëzim, kungim dhe agjerim dhe kreshmim dhe vetë përmbajtje. Amin.